tenderi Porto Romanos u anullua. Pse vallë, Ola, si kuptohet kjo? Se deri tani ishte shumë fort kjo punë e tenderit. Njeri ja spjegon popullatës ç'është tenderi Porto Romanos, se mos e ngatrojnë me portin e Durrësit. Se dhe unë e ngatrova njëherë, se ngatrojnë nga që janë afër gjërat, Porto Romano, Porto Durrësit. Po, ka dhe një port tregtar. Porti tregtar e gjitha dhe nga që bën shumë kështu, ngatrojnë. Kur ngatroj unë, llogaritet i popullata sa mund t'i ngatroj. Atëherë, për herë të parë, projekti i Porto Romanos, që është një port i ri tregtar që zvendëson, pra dublon funksionet që ka porti i Durrësit aktual, ka nisur që të diskutohet në vitin 2019 dhe vitin 2020, kur qeveria shqiptare nisi negociatat me zotin Muhamet Alabar për të nisur projektin e ndërtimit të një marine turistike dhe rezidencave të banimit dhe hoteleve në portin aktual të Durrësit. Marrëveshje e cila u konkretizua nga Kuvendi Shqiptar në vitin 2022 dhe në janar të vitit 2023 u themelua dhe një kompanie përbashkët me shtetit shqiptar dhe palës Eagle Hills Real Estate, që është pala përfaqësuese e biznesmenit të Emirateve të Bashkuara Arabe, zotit Muhamet Alabar, ku nisi dhe zbatimin projektit i marinës turistike Durrës Yacht Marina për të ndërtuar disa pallate. Që në këtë vit, qeveria shqiptare shpalli planin e saj për të ndërtuar një port të ri tregtar në zonën e Porto Romanos, i cili do t'ishte ura lidhëse e korridorit të 8, pasi do të lidhej me Hekurudhën, me rrugën e re që po ndërtohet dhe me zgjerimin që po ndodh në Elbasan Qaftan, për të plotësuar të gjithë infrastrukturën për korridorin e 8. Ka patur shumë kundërshti nga ekspertët, nëse duhet të jetë apo jo porti i ri tregtar në atë zonë, nëse për shkak sepse porti aktual i Durrësit ka një gji natyral, gjiri është më i madh se sa në metra linear se sa është ai i Porto Romanos, por po ashtu edhe sa i takon gjerësisë. Bëhet fjalë për 38 hektar për fazën e parë të Porto Romanos, ndërkohë që kemi 80 hektar në portin aktual të Durrësit, por edhe sasisë kapaciteteve përpunuese që ka një port, dhe kjo është pika kryesore që të bën konkurrent me rajonin, dhe ne patjetër që konkurrojmë me portet e Greqisë, që është Pireu më i madh dhe Selaniku i dytë. U kontraktua një kompani holandeze, Royal Haskoning, për të zhvilluar... Jo, domethënë, u anullua ky, sa do të kushtonte? Në vitin 2023 nisi projekti për projekti teknik. Projekti teknik, po. Në vitin 2022 dëgjojmë disa deklarata si nga Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë, si nga Kryeministri Edi Rama, që tha që porti i ri në Porto Romano do jetë bazë strategjike e NATO-s dhe ka shprehur interes NATO për të ndërtuar atje. Në fakt nuk u pa asnjëherë që Aleanca të tregonte interes në investimin apo në financimin e këtij porti. Më pas u bë një takim me kompaninë ndërkombëtare, të cilat do ta zhvillonin portin me koncesion. Pra do të ishin ato që do të financonin parat, rreth 400 milion euro që kushton ndërtimi i këtij porti vetëm për fazën e parë, sepse për fazën e dytë projekti i detajuar teknik i kompanisë Royal Haskoning nuk është bërë publik, po flitet që mund të ka vlerën 1 miliard euro në total. Dhe sërish asnjë nga këto kompani nuk arriti që të shfaq interes për... Pra kompanitë kanë qenë, kompanitë që u interesuan, janë skualifikuar, kompanitë janë skualifikuar, cilat janë? Po tregoj historikun, dhe në fund pasi asnjë kompani nuk shfaqi interes që ta bëjë me paratë e saj, pra që të merrte operimin në këmbim të bënte punimet me paratë dhe me financim të saj, qeveria vendosi që të ndërhyjë në buxhet me një akt normativ, kaloi fondin 390 milion euro për ndërtimin e portit të Durrësit. Tenderi është hapur në korrik të vitit 2024, procedura e parë është anulluar, sepse nuk ka patur, edhe pse kishte interes nga kompanitë, vetëm njëra prej tyre kishte arritur që të paguante garancinë. Është rihapur edhe një herë tenderi dhe kanë marrë pjesë 5 kompani, nëse mund t'i them, është China Francezët, holandezët. Construction Company, është një kompani shumë e madhe me të ardhura vjetore 110 miliard euro në vit,
por mbase kjo është skualifikuar sepse komisioni ka parë kompani nga ishte kjo? Geopolitike. Kineze. Sigurisht që do të skualifikohej, po? Po. Pastaj kishim një konsorcium belgo-francez, Jean Denul dhe Vinci. Jean Denul me të ardhura vjetore 4 miliard euro, Vinci me të ardhura vjetore 14 miliard euro, sepse nuk arriti që të sjell punimet që kishte kryer tek një projekt që kishte zbatuar në Francë. Projekti është në vlera miliarda euro. Si pas konsorciumit që kishte qënë, kompania Vinci kishte qënë udhëheqëse në këtë konsorcium, por duhe me detajimet cilat ishin punimet konkrete që kishin kryer, që janë rregullat e prokurimit publik shqiptar. Ndërkohë që në Francë nuk janë kështu. Kompania tjetër holandeze. Kompania e ankimoi në Komisionin e Prokurimit Publik. Komisioni i Prokurimit Publik i tha që të ta marrë në shurtim ankesën duhet paguash 2 milion euro tarif. Dhe i lanë afat 3 ditë. Për 3 ditë nuk arriti dot, sepse është një kompani, vetëm të bësh transfertën bankare. Jo, në fakt vlera ishte shumë e lartë, por në fund fare u tha që të paguaj 2 milion, megjithatë në... Jo, 0,5% e fondit limit, 400 herë 0,5 2 milion është. Tjetër, po, nese, te letrat është me lartë, po gjithsesi është teknikalitet. Pra, kemi kaq kompani kishim? Po, jo, kishim edhe një tjetër kompani holandeze, edhe ajo u skualifikua dhe në garë ngeli vetëm Vanord, një holandeze tjetër, dhe Arkirodon, që është një kompani me bazë në Qipro, deg pra filiali kompanisë Arkirodon në Greqi. Këto të dyja kaluan në fazën që mund të jepnin ofertën financiare, se tenderi u bë me procedurë emergjente dhe procedura emergjente parashikon që të ketë 2 faza, pra tenderi i kufizuar ishte. Dhe kompania Vanord, që është kompania holandeze, ju kërkuar që të bënte ekuivalentimin e licencave në kohë, për t'i dorëzuar pranë autoritetit kontraktor që më pas të vazhdonte me dhënien e ofertës financiare. Ajo, bashkë me tjetërin konkurent që kishte mbetur në garë Arkirodonin, nuk arriti dot që të bënte në kohë ekuivalentimin, madje ka patur të themi edhe ankesa. Kompania ka dërguar një letër kryeministrit, i ka dërguar letër ambasadës së Mbretërisë Hollandës në Shqipëri. Ambasada e Mbretërisë Hollandës pashtu është interesuar pranë autoritetit portual në Durrës, që përse krijoni një skualifikim të padrejtë të kompanive që kanë marrë pjesë në tenderin për ndërtimin e Porto Romanos, dhe si përfundim edhe pas këtyre tentativave kompania skualifikohet dhe në garë mbeti vetëm firma Arkirodon, që është një kompani, si që thash, e regjistruar në Qipro, që është shtet offshore, por degek Arkirodonit. Çfarë u fol? U fol që nuk mund të tenderi nuk ka konkurrencë, përsa ko le vetëm një kompani që t'jap ofertën financiare. Jemi të qartë këtu, po tani ky tender nuk ka mbaruar. Ndërkohë pati një letër drejtuar kryeministit Rama për anullimin e tenderit nga kreu i dhomës amerikane të tregtisë. Ç'kërkonte ky? E lexova unë te lapsi, e lexova, e kishin ekskluzive ata. A i thoshte që ju jeni duke bërë gabim dhe tani ju duhet të bëni një... Duhet të rishikoni projekt. Të rishikoni dhe donin të hynin ata. A i e thoshte, por troq, do të hym netësh. Në fakt... Kompani Amerikanë, kompani tjera, se thoshte gjatësia është e vogël... Argumenti... Gjatësia e portit... Argumenti se nuk e koridori 8 e tjera me rrë. Sepse a i numëron të rëndësin që kishte zhvillimi i portit të Durrësit dhe ngrinte shqetësime për kapacitetet përpunuese që ka projekti i ri i Porto Romanos dhe kërkonte rishikimin e projektit dhe më pas batimin dhe që ta bënin kompanit partnere. Sepse, si që thash, flitet për vepra të mdhaja infrastrukturore strategjike. Çfarë do të ndodhë tani? Mund ta them dhe një gjë, Po, patjetër. Ka 2 momente që unë mendoj që këtë çështje nuk duhet ta lënë arrest, sidomos media. Së pari, kjo është një tentativ ose për të rritur vlerën e tenderit, pra nga 400 milion euro nga buxheti i shtetit mund të ketë një tentativ për të arritur duke justifikuar me krizat në botë, rritjen e çmimeve etj. Me radhë, ose mund të jetë dhe një gjë tjetër, dhe që kjo do të jetë në fakt më e tmerrshmja,
për ta bërë PPP, pra për ta ndërtuar portin me partneritet publik-privat dhe dhënien me koncesion. Edhe mendoj që kjo dakord, pra, po mund të jetë një tentativë dhe këtu më pas mund të ketë interesa të fshehura të cilat kanë qenë të interesuar për ta bërë këtë gjë. Nëse ti projektin dhe studimin e ke fizik. Dakord, pra, po ideja është që unë kam si dyshim, Ola, nuk ma heq asnjëri dyshimi. Me gjysmën e kapaciteteve që ka sot porti aktuali Durrësit, kush të hyn ty? Ke parë se ka të ardhur atë porti Durrësit? Mua nuk ma heq askush 8 milion, 10 milion euro që të nesërmen nuk ka interesa për ta patur në partneritet publik-privat.